Mirëmbrëma të ndëruar shikues, ky është edicioni më i ri informativ këtu në Klan Kosova, fillimisht shohim titujt kryesor. Është arrestuar e më pas dëbuar nga Kosova drejtori i zyrës për Kosova në qeverinë e Serbisë Marko Gjurić, krejt kjo pasi politikani sërb nuk respektojë ndalesën nga autoritetet kosovare. Kryet diplomatja austriake Karen Kneissl gjatë vizitës në Prishtinë uroi Kosovën për ushtrin, më pas e pranoi se u ngut me të këtë deklaratë, por e sigurt u tregua me përkrajen e Austrisë ndaj Kosovës. Kryeministri Ramush Haradinaj ka kërkuar presidentit Donald Trump, kryeministres Theresa May dhe kancelares Angela Merkel përkraje për Kosovën, këtë apel ai e bëri gjatë omazheve në Krushë të Madhe. Gjatë një aksioni të rjavor, inspektorët e komunës së Prizrenit kanë kapur 720 kg mish pa fat. Mishi ishte importuar nga Holanda, derisa pas konfiskimit autoritetet e kanë asgjësuar këtë sasi. Taksa e rrugës së kombit ka bërë që të reagojnë bizneset nga Kosova, kështu 50 kompani kosovare do të bojkotojnë autostradën që lidh Kosovën dhe Shqipërinë. Pa kafe? Me kafe. Prince Instant të inspiron. Policia e Kosovës e ka arrestuar sot pasdite Marko Gjuriqin për hyrje ilegale në Kosovë. Ky zyrtar i lartë sërb u vendos më pas të dëbohet nga Kosova. Nëse ai ka dalë nga Kosova, do ta mësojmë nga Dibrani Strefi që gjendet në Merdare. Dibrana, është dëbuar Gjuriqi? Përshëndetje, ona dhe për ju në studio dhe shikuesit e Klan Kosovës, ne gjendemi këtu në pikën kufitare në Merdare, dhe sa po filloj eskorta e policisë njësive speciale që ta përcjella atë në drejtim, ne u futëm pas tyre dhe në këto momente po kryen procedurat e deportimit. Ne jemi të ndalur këtu me themi afërsisht 200 metra larg pikës kufitare, ku është vend kalimi mes Kosovës dhe Serbisë, dhe nuk po lejohemi nga njësit policore që të ofrohemi më ngatë mirë, po nëse mund ta shihni unë pamje, janë dritat alarmet e policisë, janë njësitë speciale të policisë e Kosovës ende në atë vend në pikën kufitare, dhe për momentin janë duke u kryer procedurat e deportimit të Marko Gjuriqit, i cili, siç e përmendët edhe ju më herët, ka hyrë në Kosovë në mënyrë ilegale duke mos respektuar urdhresën. Bazuar në komunikimin tonë me policinë, ata na kanë informuar se njësitë speciale të policisë bashkëpunim edhe me njësitë tjera inteligjente kishin marrë informacion se Marko Gjuriq kishte hyrë në mënyrë ilegale në territorin në Kosovës, dhe më pas kanë zbatuar një plan operativ duke shpartaluar një penges njerëzish në pjesën veriore të Kosovës ku po qëndronte Marko Gjuriq për ta arrestuar atë, dhe më pas për ta sjellë në Prishtinë, stacionin qendra të policisë, dhe më njëherë pas kësaj, na bazuar në procedurat ligjore standarde të Kosovës, ai është deportuar, dhe siç e përmendëm më herët, në këto momente po kryen procedurat e deportimit. Njësi speciale ende janë këtu në Merdare dhe pas pak çastësh ato pritet që të kthehen në drejtim të Prishtinës sapo këto procedura standarde të kryen këtu në pikën kufitare të Merdares. Jona? Dibran, a ka shumë njerëz aty për rreth, shumë polici apo edhe ndonjë qytetar? Dibran, mund të thuash nëse ka shumë njerëz aty rreth teje, qoftë polic, qoftë edhe qytetar? Jona, po të dëgjoj për momentin, sepse kisha një ndalesë në telefon. Siç po shihet, ka disa policë, se janë policë të rregullt, të cilët e kanë bllokuar dhe po kujdesen për trafikun këtu në afërsi të pikës kufitare. Mund të shihni edhe prapa ku janë njësitë policore dhe kolona që është krijuar në drejtim të Serbisë në këtë pikë, ku policia po e kontrollon, po themi ashtu, trafikun, dhe nuk po lejon që derisa të kryen procedurat e deportimit në kufi në pikën kufitare, nuk po janë që të ofrohet ndonjë qytetar andaj. Ndërkohë që ka pak qytetar të cilët ishin kurioz në lidhje me atë se çfarë po ndodhte këtu në qendrën, në pikën kufitare në Merdar, dhe të cilët po qëndrojnë ende të skajeve rrugës këtu në qendrën, në pikën kufitare në Merdare. Faleminderit shumë, Dibran, për gjitha këto informacione. Ndërkohë tani do të shkojmë tek Ura, ku atje gjendet gazetari ynë Besnik Tahiri. Besnikin gjatë gjithë ditës e kemi patur në këtë pjesë të vendit. Pak më herët është raportuar se pikrisht tek Ura kanë qenë një grup njerëzish apo qytetarësh sërb të cilët ishin mbledhur aty. Ndërkohë tani besoj të ta kemi Besnikun në linjë. Besnik, përshëndetje, cila është situata atje për momentin?
Përshëndetje, në veri të Kosovës, përkatësisht në qytetin e Mitrovicës, është kthyer qetësia pas një dite tepër të gjatë dhe me shumë tensione pas arrestimit të drejtorit të tash të quajtur zyrës për Kosovë në qeverinë e Serbisë. Unë momentalisht jam në pjesën në cepin verior të urës së Ibrit, në fakt ura Ibrit e cila sot sonte çuditërisht është krejt në terr, për shkak se duket se autoritetet komunale nuk janë kujdesur që t'i lëshojnë dritat në urën kryesore të qytetit, ndërkash prapa me është shëtitoria e mbretit Petër në pjesën veriore të qytetit, ku për para dikur në rrëth dy orë qindra sa kanë qëndruar. Jeni duke i parë drejt për së drejti pamjet të këthimit njësi speciale Rosso Udët të pas deportimit të Marko Gjurish. Pra këto pamje janë të drejt për drejta. Mërdare dhe u këthyën në drejtim të Prishtinës. U kthyen në punësi speciale, u kthyen në drejtim të Prishtinës, ato përfunduan procedurat e deportimit në qendrën e pikën kufitare të Mërdares, ndërkohë që ata u shoqëruan edhe me një duar trokitje nga qytetarët të cilët janë mbledhur këndej pari dhe të cilët në një farë forme ishin të entuziazmuar në lidhje me atë se çfarë pan këtu në Mërdare në pikën kufitare mes Kosovës dhe Serbisë. Studio. Faleminderit Diblan për gjitha këto pamje ekskluzive, ndërkohë tani vazhdojmë me Besnikun. Besnik, linja për ty. Po. Pra, derisa Marko Gjurici është përcjellur në fakt për në territorin e Serbisë nga pika kufitare në Mërdare, gjatë gjithë ditës ka qenë simboli i trazirave këtu në sidomos këtu në Mitrovicë, ndërkaq qyteti tashmë po thoja se është kthyer qetësisë dhe e shohim atje shëtitorën prapë meje ku shumë pak njerëz ka duke u shëtitur pasi që është do thotë edhe mbrëmje dhe pas gjithë asaj situatës. Kjo është pak a shumë situata momentale në qytetin e Mitrovicës. Ndërka që ka një koncentrim të madhë të forcave policore, sikur në pjesën do thot jugore, po ashtu dhe në pjesën veriore në gjithë teritorin e komunës, si edhe në magistralën që qënë prej Mitrovicës për në pikën kufitare në Jarinje, ku jemi njoftuar se policia vetësa i ka mbajtur në tempën e njëjtë kontrola që i ka bërë sot gjatë ditës, për shkak se kam pasur urdhën e prerë që të arrestojnë personat ose zyrtarët e lartë e shtetit të Serbisë të cilët mund të hynë në Kosovë pa lejen e autoriteteve kosovare. Pas arrestimit të Marko Gjuricit, natyrisht me të ka qenë edhe sekretari përgjithshëm në presidencën serbe Nikola Selaković, i cili kemi marrë informacion se ende ndodhet në territorin e Kosovës dhe pas pak pritet që me pjesën tjetër të delegacionit të serbe të kthehet për në shtetin e Serbisë, ndërkaq që pra e pam edhe Marko Gjuricin tashmë nuk ndodhet më në territorin kosovar. Johon. E kishim kështu drejt për së drejti Besnik Tahirin nga ura Ibrit në Mitrovicë, ndërkohë tani linjën do ta kalojmë te kolegja tjetër Ihane Selimi, e cila afër ka zyrtarin policor Baki Kelani. Pra Hana, na lajmërohet nga Prishtina. Po Johana, përshëndetje edhe për juve në studio. Për detaje tjera e rreth arrestimit të sotshëm që është bërë, unë këtu pranë vetës kam zotëri Baki Kelanin, na tregoj pak a shumë diçka më shumë rreth këtij aksioni që ka ndërmarrë sonte policia. Zoti Kelani, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit edhe juve për inkuadrimin. Ndërruma, mundesh më na tregut lutem se çka ka ndodhur me aksionin e sotëm, cilat kanë qenë pikat deri tek arrestimi i Marko Gjurit? Po ju e dini që fillimisht këtij veprimi të policisë së Kosovës i ka paraprinë një vendim mbi refuzimin e hyrjes së disa personaliteteve apo autoriteteve të Serbisë në Kosovë, e që në këtë rast bëhet fjalë edhe për zotrin Gjurić dhe zotrin Vulin, të cileve ju është refuzuar hyrja në Republikën e Kosovës nga autoritetet e shtetit Kosovës. Dhe bazuar në këtë veprim, policia Kosovës i ka ndërmarrë gjitha veprimet për të bërë ndalimin e tij dhe njëkohësisht për të bërë verifikimin e çdo informacioni të mundshëm që ka pas të bëjë me hyrjet e mundshme në Republikën e Kosovës. Në ndërkohë, policia e Kosovës përmes rrugëve operative ka siguruar informacionet se zotri Gjurić gjendet në një lokacion në veri të Mitrovicës, aty ku ishte planifikuar që të mbahej një tubim me disa personalitete, por edhe me qytetarë të asoj pjese. Policia Kosovës, me gjitha njësitë e saj relevante, ka marrë veprime konkrete për të verifikuar fillimisht këtë informacion dhe një herit për të qenë të përkushtuar në realizimin e
e vendimit të organeve të shtetit të Republikës Kosovës. Gjatë hyrjes në atë lokacion, ku ishin informatat zyrtare për vendodhjen e zotrit Gjurić, policia Kosovës ka hasur në rezistencë aktive të disa personave të cilet kanë penguar punën e policisë Kosovës. Njësit relevante të policisë janë detyruar që të përdorin mjetet e nevojshme të domosdoshme për të arritur arrestimin e zotrit Gjurić, cilin njëherit edhe kanë arrestu dhe shoqëru. Më pastaj, bazuar në vendimin e autoriteteve të shtetit Republikës Kosovës për refuzimin e hyrjes së tij, i njëjti është larguar nga territori i Republikës së Kosovës. Fillimisht ai ka ardhur në stacionin këtu në qendër të policisë, më pas çka ka ndodhur me ta? Po ju e dini që janë aplikuar gjitha procedurat e parapara ligjore nga policia e Kosovës dhe ashtu siç e thash, bazuar në vendimin për refuzim të hyrjes në Republikën e Kosovës, i njëjti është larguar nga territori i Republikës së Kosovës për në Serbi. Gjithë të forca që i kemi pas sot edhe kur e kanë sjell të arrestuarin këtu në Prishtinë, am tregon keni qenë të parapregaditur dhe ka pas numër të forcave të shtuar për këtë aksion të sotshëm? Po, policia Kosovës çdo herë për të mbajtur situatën në kontroll, për të realizuar gjitha planifikimet në mënyrën më të mirë të mundshme dhe një herë për zbatuar gjitha vendimet që vijnë nga institucionet e Republikës së Kosovës, bën planifikimet e saj operacionale. Dhe në rastin konkret ka planifikuar dhe ka angazhuar zyrtarë të mjaftueshëm të njësiteve të ndryshme të policisë Kosovës për të mbajtur fillimisht situatën nën kontroll dhe njëkohësisht për të realizuar apo implementuar vendimin e institucioneve të shtetit. Drejt merdarës, keni informata që ka kalu, kanë përfundu gjitha procedurat, a ka pas një rezistencë atje? Nuk ka pas asnjë problem në këtë drejtim. Faleminderit shumë, zoti Kelani, për bashkëpunimin. Faleminderit edhe juve. Johana, ka që kishim nga kjo lidhje këtu nga Prishtina? Faleminderit shumë, Hana, për gjithë këto informacione. Ndërkohë në vazhdim, do të ndjekim operacionin e policisë së Kosovës për të arrestuar Gjuriqin. Njësit speciale e rrëthuan zonën. E sa po kuptua kjo, u prish atmosfera brenda një sallë në Mitrovicën Veriore, ku më merrte pjesë edhe Marko Gjurić. Në fakt, kjo e kuptoj se policët e lejtarë të Kosovës janë aty për të. E derisa po protestuhe jashtë, Gjurić mori gjaketën e hëbë gati për të larguar, i cili e kishtë ardhur në Kosovë duke i shpërfillur rregullat. E jashtë sallës, situata po merrte për shkallëzim. Por policët ishën të qitë. I duruan edhe grushtet për të mos ndërhyrë ndaj protestuesve. Aty me turmen, doli të ballafaqohej edhe kryetari i komunës së Mitrovicës Veriore, Goran Rakić. Vetë se kur erdhi momenti, të uniformuarit me sy në derën. Ata u treguan të kujdesshëm me kryetarin e komunës. Sa për e larguan atë nga turma, gazelat cjellës hapi rrugën e policët hyjnë në salë. Të gjithë urdhëruan për tokë. Kush nuk e përfillë thirrjet, u morën masat. Tani të gjithë binden me policët kosovarë, e në skenë shfaq edhe i kërkuari. Marko Gjurić ju dërzua policisë. I kapër nga dy pjestar, ajo ndërë jashtë për të darguar në makinën e policisë. E kolegët e të uniformuarve që mbeten e ndë aty, kujdeseshin për qytetarët pjesmarës. Kujdesi shtuar u treguar për ministrin e bujqësisë Nena Drikalo, që tymi duket se kishtë dëmtuar. Këti ju edhe ndihma e Gjuriqin në shoqëri policore Unisë për Prishtinë. Shumë makina po e përcjellën atë deri në krye qytetin e Kosovës, që deri sot ky nuk e njohu. Nga Mitrovica, Serbi u sol në Prishtinë, interesimi për ta parë atë në pranga ishte i madhe dhe nga mediat, por edhe nga qytetarët. Me të marrë njoftimin u bën gati, njësia speciale policisë së Kosovës u radhë të rendë rreth stacionit qendror policor në Prishtinë. Të në pasdite, këtë do të sillej një arrestuar i nivelit të lartë. E vetë policia kërkon qetësi dhe bashkëpunim edhe nga qytetarët që po e përcjellin nga afër arritjen e të arrestuarit.
Eskorta e policisë nga Veriu i vendit zuri hapësirë para dyerve të stacionit policor. Nga njëra prej tyre, u nxor Marko Gjuriç, drejtori i zyrës për Kosovë nga Serbia, i cili ishte ndaluar për të hyrë në Kosovë. Ai kishte hyrë ilegalisht në Kosovë. Pas hyrjes në stacionin policor, dikush po i përshëndet për veprimin stafin e njësisë speciale. Interesimi mediave ishte shumë i madh, por pas një qëndrimi të shkurtër në këtë stacion, i arrestuari u largua. Pas këtij operacioni, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka apeluar tek qytetarët të ruajnë qetësinë. Ai ka thënë se policia e Kosovës ka vepruar në përputhje me ligjet dhe kompetencat e veta në arrestimin e Marko Gjuriç. Sipas tij, Marko Gjuriç ka kaluar nëpër procedurën e rregullt të prokurorisë dhe gjyqësisë, si dhe tani është duke u përcjellë nga policia e Kosovës në pikën kufitare në mes Kosovës dhe Serbisë. Shefi i shtetit ka vlerësuar se policia e Kosovës ka vepruar nëpër puthje me kompetencat e veta, me profesionalizëm dhe në mbrojtje të rendit dhe ligjit në Kosovë. Para pak minutave, presidenti Hashim Thaçi ka njoftuar se ka zhvilluar një bisedë telefonike me përfaqësuesen e lartë për politikë të jashtme, Federica Mogherinin, me cilën kanë biseduar për arrestimin e Marko Gjuriç. Presidenti Thaçi ka thënë përfaqësuesës së lartë BE se ka kërkuar nga gjithë qytetarët të ruajnë qetësinë dhe gjithë duhet të përqendrohen në të ardhmen. Duhet të mbetemi të përqendruar në të ardhmen, të ruajmë frymën e dialogut dhe normalizimit të marrëdhënieve, është shprehur presidenti Thaçi. Pas arrestimit Marko Gjuriç në veriun e Mitrovicës, kryetari i kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli ka thënë se shteti i Kosovës zbatoi sot ligjet e veta dhe ushtroi sovranitetin e plot. Veseli tha se Kosova nuk lejon asnjë provokim dhe se Serbia duhet kuptoj se ky vend ka zot shtëpie. Sipas tij, nuk është dash dita sotme, por zyrtarë serb duhet të kuptojnë se në Kosovë mund futen vetëm me lejen e autoriteteve shtetërore kosovare. Ai shtoi se Kosova është e përkushtuar për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë, por vullneti duhet të jetë i dyanshëm. Presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi ka pritur sot pasdite në një takim të përbashkët ambasadorin e SBA-s Greg Dalloway, atë të Britanisë së Madhe Rory O'Connell, ambasadorin e Gjermanisë Christian Held, ambasadorin e Francës Didier Schebert, atë të Italisë Piero Cristoforo Sardi, shefën e zyrës SBA-s në Kosovë Natalia Pustulova, si dhe shefin e misionit të OSBA-s në Kosovë Jan Brathu, me cilët ka biseduar për zhvillimet e fundit në Kosovë. Thaçi u ka thënë diplomatëve të Quintit se Kosova zotohet dhe do të jetë e përgjithshme në funksionalizimin e grupit punues, që do të fillojë punën në draftimin e statutit të asociacionit. Sipas tij, asociacioni do të jetë në përputhje me kushtetutën, me ligjet e Kosovës dhe me aktvendimin e gjykatës kushtetuese. E shefja e diplomacisë austriake rikonfirmoi mbështetjen e vendit të saj për Kosovën, madje edhe për të bërë shtetin e ri me ushtri. Bile për këtë fundit nxitoi pak e shprehu edhe urime. Tepihu i kuq është gati për një mysafire të rëndësishme. Në Ministrinë e Punëve të Jashtme arrin edhe homologja e Bexhet Pacollit, Karin Knajzel. E pas takimit me dyert të mbyllura, të dy ju drejtuan medjave. Vece, Knajzel për shëndetjet i pati në Shqip. Mirëdita, këzëhem të jem këti përso, ju falenderon për mikët për tjem. E ministre austriake uroj për krijimin e ushtris para kohë. Urime dhe transformimin e FSK-s në ushtri. Karin Knajzel, urime pati edhe për ratifikimin e marveshjes me demarkacionin me malin e zi, vetë se për vizat, tha se duhet të punohet më shumë. Demarkacioni është hapi qenësishëm në aspekt të liberalizimit dhe pritjet janë të mëdha, por duhet të ketë rezultate më të mëdha në luftimin e korupcionit e krimit të organizuar, pra ende ka shumë punë për të bërë.
I pari diplomacisë kosovare tha se ka kërkuar ndihmë nga shteti mik Austria për mututje. Unë e luta ministrën që gjithmonë të ketë kujdes dhe të ndihmon Kosovës në të gjitha kërkesat që sigurisht do të jenë shumëta. E knajzër u takua dhe me presidentin Hashim Thaçi e kryeministrin Ramush Haradinaj. Ajo u prit edhe nga ministre a integrimeve Dhurata Hoxha. Përveç saj, Karin Knajzli u takua edhe me zëvendës kryeministrin Dardan Gashi, vetëse ata takimin e tyre zhvilluan në pyllin e arenjve që u ndërtuan në mandatin e Gashit si ministër i mjedisit. Ndërkohë, shefi i qeverisë kosovare shfrytëzoi një datë dhimbshme për popullin e Kosovës që t'u bëj thirrje vendeve të fuqishme të botës të vazhdojnë të mbështesin shtetin e ri. Sëherë vjen 26 marsi, Milazim Duraku e nis ditën nga ky vend. Ky vjet e gvari vëllait Nuhiut, derisa kujton të merre në kësaj date të vitit 1999, kur në krujsh të madhe të Rahovecit, ishin vrar 221 civil shqiptar nga ushtarakët sërb. I kom gjetë të kalur në shtëpi, kasht, son, si i thuni ju, i kem gjetë të kalur, edhe ata i kemi gjetë. Në qësë dhe kemi pa të i gjujtë, të i vra. E si kur Duraku, edhe shumë të tjerë kujtuan 19 vjetorin e masakrës në Krushë të Madhe. Dikush e ka edhe të vështirë të thot një fjalë në këtë ditë. E për këtë përkujtim erdhi edhe kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj. Ai nga këtu i dërgoj një porosi liderit sërb Aleksandar Vučić. Njohja reciproken mes Kosovës dhe Serbis nuk mundet mu bo ma mbi naj pazar të ri se s'ka met mo qka. Ky thot se në këtë rrugë duhet të ndihmojnë edhe miqt ndërkombëtar. Presidenti Trump, presidenti Amerikës i thojnë, a bën me kry punën e Kosovës, mos e metë Kosova dhe matutje punë pa kryme, se kam bete pa kryme. Veç këtyre kërkesave, përfaqësuesit e fshatit duan që të zbardhet edhe fati i 64 personave që ende figurojnë të zhdukur. Kërkojnë që të punohet më shumë në këtë çështje me të gjithë faktorët relevant kombëtar dhe ndërkombëtar. Dhe në bisedimet me Serbin të trajtohet si tem e veçan. Përveç në Krushë të Madhe, edhe në të voglën, u kujtuan 112 martirët e rënë në të njëjtën ditë të 1999-ës. Kështu kaluan dy dekada nga krimet e tmerrshme që ndodhën në luftën e Kosovës, se drejtësia ende ka lënë pa dëshkuar shumë kryes të tyre. Bile disa raste, vetëm sa po kalojnë nga zyra në zyrë, herë të ndërkombëtarët e herë të vendorët. Vetëm 4 akt akuza për krime lufte janë ngritur në vitin 2017. Prej tyre, 3 janë ngritur për sërbin Zoran Vukotić e një kundër një personit e komunitetit e Raje. Këto janë të gjeturat e fondit për të drejtën humanitare që ka monitoruar të gjitha rastet e krimeve të luftës. Ndërkohë që Prokuroria Speciale që ka vetëm 2 prokuror në Departamentin e Krimeve të Luftës, tash në punë ka mbi 350 lënë të kësaj natyre. Por kjo nuk është asgjë në raport me atë që do t'ju visë shpejti. Pritet transferimi dikurreth 600 lëndve nga Euleksi tek Prokuroria Vendore. Ndërkohë, Kryetari Gjykatës Supreme, Enver Peci, kërkoj themelimin një departamentit të ri në sistemin gjyqësor. Po, një departamentit cili ekskluzivisht do të merret me kompetencën e Prokurisë Speciale, përshkak se Prokuroria Speciale edhe matutje do të jetë kompetente për gjykimin e këtyre raste. E vështërsim për të përballur me këto lëndë e përmendi edhe një diplomat ndërkombëtar. Nuk ka trajnime të specializuara dhe nuk ka gjyqtar, prokuror dhe staf mbështetës të specializuar për trajtimin e këtyre lëndëve të ndjeshme. O'Connell në këtë audiencë foli edhe për gjykatën speciale. Kjo gjykatë nuk e ndryshon historinë, imazhin dhe motivin e luftës në Kosovë. Përkundrazi, tregon gatishmërinë për të përgjigjur çdo dyshim të mundshëm. Ndërkohë vullnetin politik për të përballur me këtë problem e shfaqi ministri i drejtësisë, por Abelard Tahiri pati kritika të mëdha ndaj Serbisë për mos bashkëpunim në këtë fushë. Edhe sot e kësaj dite, Serbia nuk bashkëpunon me organet tona të drejtësisë. E pikërisht bashkëpunimi me Serbinë u cilësua si etik, pasi që një numër i madh i të dyshuarve për krime lufte strehohen në Serbi. Lëvizja vetëvendosje për mos dënimin e kryesve të krimeve ndaj shqiptarve, po e konsideron fajtor pushtetin në Kosovë, për më tepër drejtuesit më të lartë të shtetit, po i akuzon se kanë amnistuar Serbinë.
kanë mësuar qeverinë, por nuk do të shkojnë më tutje se sa tek rrethojat e saj. Këtu aktivistët e lëvizjeve të vendosje po vendosin një mbishkrim e fotografitë të vrarëve në krush të vogël. Sipas tyre, këtë aksion në përvjetorin e masakrave në rrethin e Anadrinis po e bëjnë për të kërkuar ndërprerjen e dialogut Kosovë-Serbi që po zhvillohet në nivel të presidentëve. Do të duhet që të kërkonte zbardhjen e fatit të paqetur dhe kërkim falje nga Serbia për të gjitha krimet që i ka kryer shteti i Serbisë në Kosovë, e jo të darkoj me presidentin e Serbisë Vučić. E në rast se vazhdojnë bisedimet pa kushte, atëherë Fetoshi thotë se subjekti i saj do të kundërshtojë secilin rezultat të atyre diskutimeve, përfshirë edhe asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ne mendojmë që asociacioni i komunave serbe është i dëmshëm, i papranueshëm për shtetin e Kosovës, ai nuk duhet bëhet kursesi. Ne si lëvizjeve të vendosje do t'i përdorim të gjitha mjetet për ta kundërshtuar këtë. Bile për ta kundërshtuar asociacionin, thanë se do të organizojnë edhe protesta në rrugë e institucione. Por qytetarët e Kosovës nuk janë në hall vetëm me sherrët që i bën Serbia. Kohëve të fundit, halli i ri ka dalë me ushqimin. Sasitë mëdha të mishit të vjetër po konfiskohen çdo ditë gjithandej vendit. Etiketa tregon se afati i ka skaduar. Por pavarësisht kësaj, ky mish ende po mbaj për shitje në njërën nga marketet të mëdha të Prizrenit. Të hënën atë gjeti inspektorati komunal për ushqim gjatë një inspektimi në teren e të cilin e konfiskoi. Sasia, si shtregon kryetari kësaj komune, nuk është e vogël. Sot është gjetur dikur 720 kg mish me afat skaduar, të cilët faktikisht me ndihmën e ekoregionit, të cilë është kompani publike, janë shkatruar, është asgjëcuar. Haskuka thot se tani ndaj kompanis do të merën masa, ani se emrin nuk ja përmend ende, deri sa të bëhet kallëzimi penal. Përshka këse inspektorët momentalisht janë duke përpiluar kallëzimin penal, nuk mi me thonë me emrë, po dëmëdhën masi që është vrejt kjo sasi, është bë proces verbali, tani është duke u përpiluar kallëzimin penal. Haskuka thot se për gjatë 10 ditëve të fundit, inspektorati është në teren për të hetuar rreth cilësisë ushqimit e në veçanti të mishit pas raportimit të ditëve më parë dhe sasisë mishit pa afat që kishin hyrë në Kosovë nga Belgjika. Derisa Haskuka ka bërë me dije se për pak kohë, për qytetarët do të jetë në dispozicion edhe një numër papages, ku do të mund t'i raportojnë inspektoratit çfarë do parregullsie. Ndërkaq nga kompania që e shiste këtë mish, kanë deklaruar se në orët e mbrëmjes do të dërgojë një komunikat lidhur me këtë çështje. Mbetet të shihet nëse më Kosova do të blejë mish nga Belgjika, por sa i përket biznesit, gjërat kanë ndryshuar edhe në raport me Shqipërinë. 50 kompani kosovare u zotuan sot se do ta bojkotojnë autostradën pas vendimit për pagesë për shfrytëzimin e saj. Këta kamiona nuk do të nisen për një kohë të bartin mall nga Shqipëria për në Kosovë. Vendosja tarifës rrugore që për makineri të rënda është 26 euro 2 drejtimshe, bëri që rreth 50 kompani ndërtimore të bojkotojnë importin e mallrave nga Shqipëria në kufirin Kosovë-Shqipëri. Kemi vendos nga 20.000 makina që i kemi fut vitin e kalum, ose 35 milion euro vlera mallrave që i kena blenë Shqipëri, që na momentalisht ta bojkotojnë produkte shqiptare. Në fakt, këto kompani që importojnë qimento dhe bloka nuk janë kundër taksës, por çmimet e lartë që është vendosur për të shfrytëzuar rrugën e kombit. Për të bërë biznes me Shqipërinë, koston po e ngritë edhe skanimi i makinave, i cili vetëm paguhet, por nuk përdoret. Po tash edhe 500 mijë euro paguajnë rentgen, edhe 1 milion euro autostradë bën 1 milion e gjysmë euro për këto 20.000 gjiro që i bojnë prej Shqipërisë. E kjo po detyron që këta biznesmen të bëjnë tregtime vende tjera. Këto vendet pa dëshirë u shmetonet. Për shembull, Serbia, Maqedonia. Këto mundësi thonë që po detyrohen të shikojnë, pasi taksat rrugore në këto vende janë afër 10 herë më të lira. Të njëjtat probleme ata i parashtruan edhe tek institucionet shqiptare, por që nuk u morën parasysh deri tani. E veç bojkotit, këta paralajmërojnë edhe protesta në kundërshtim të atyre që po i quajnë si plaçk nga shteti shqiptar.
Edhe udhëhecit e Odës së Afarizmit të Kosovës kanë shfaqur shqetësimin lidhur me taksën rrugore të vendosur nga shteti shqiptar. Kësaj ata mbajtën një takim me zëvendës ministrin e financave Hyzer Gashi. Oda e Afarizmit vlerëson se humbjet më të mëdha do të pësojnë bizneset e të dy vendeve dhe porti Durrësit, derisa kjo taksë do të ndikojë drejt për drejtë edhe në ngritjen e çmimeve dhe për qytetarët. Në këtë mënyrë OAK mendon që kjo taksë duhet të ketë, mirëpo duhet bëhet ulja e çmimit këtyre taksave në mënyrë që të jenë të përballueshme dhe të përgatiten oferta në baza vjetore për biznese dhe për qytetar. Okay. Kthehemi edhe një herë tek çështja Gjurić. Do shkojmë tani në veri sërish, më saktësisht në lagjën e Boshnjakëve. Vlen të theksohet se kjo lagje është etnikisht e përzier me shqiptarë dhe serb. Ndërkohë atje kemi gazetarin ton Besnik Tahirin. Besnik, mund na thuash se si është situata atje? Kemi kaluar këtu në lagjën e Boshnjakëve, më saktësisht te shkolla teknike ku është u kryqi i kësaj lagje. Shohim që situata është mjaft e qetë edhe për dallim prej ditëve tjera, mbase shumica lokaleve këtu në lagjën e Boshnjakëve ku jetojnë shqiptar, bosnjak, serb, turqë të tjerë janë mbyllur, duket se situata e sotme e krijuar gjatë gjithë kohës ka ndikuar edhe te njerëzit gjatë rrugës tonë nga pjesa poshtë deri këndej lart. Po, dy-tre njerëz krejt fare, ndërka që lokalit shumica për tyre janë mbyllur, ndërka që aty këtu shihet ndonjë makinë duke lëvizur këtu në rrugën kryesore. Pra, pashtu ka dhe makina që lëvizin shumë shpejt, në fakt, si kjo përshkak se prezenca e medjave duket se ka njerëz që irritojnë, mirë po ja që ne po e kryjmë vetëm punën tonë. Kjo është situata momentale në lagjën e Boshnjakëve. Faleminderit shumë Besnik për këtë linjë. Ndërkohë ne mbesim në Mitrovicë e kësaj radhe sjellim një kronik që flet për problemet që po shfaqen në rrugën Mitrovicë-Bajgor, krejt kjo si pasojë e shembjeve. I duhet të kthehet mbrapsht. Rruga është bllokuar nga gurët edhe u qërëshqiti dhe tani nga një hajdari duhet të gjej rrugë tjetër për të shkuar në shtëpinë e tij në barët e Mitrovicës. Unë duhet më kthy. Me shku në Mitrovit, Shvrekonit, Pasum, Rashan, Tërsten, Mazhës, Bore. Por blokimi i rrugës në Stanterk të Mitrovicës nuk po i ndalon edhe këmbësorët. Me gjithë rrezikun nga rreshqitjet e vazhdueshme të dheut të gurëve, këtu po vazhdon të kalohet. Ndërkohë, kompania që mirëmban rrugën për në Bajgor nisi të largoj rrezikun e madh duke hequr masivet të mdhenjtë të gurëve nga shpatina e më pas edhe ta liroj rrugën. E për të bërë kjo, nevojitet makineri me rënd. Nërës më zgudzoj me hjekur far materiali për këtu i diri sa nuk sigurohemi që me konë rruga sigurët. Kjo do të marko e banorët të fshatrave të thela të shales e Bajgorës, me gjitha të nuk po e shohin si zgjidhje. Ata ka një ide se si do të zgjidhe kjo problem. O zgjidhja ka mund një qeni rrugë tjetër këtu, edhe kështë qikë që të presë, edhe sigurisht të shkështë që e rëzikë prej shambjes gura për dhe. Kjo është hera e tretë brenda muajit që në këtë rrugë detyrohet të ndërpritet qarkullimi me vendim të Ministrisë e Infrastrukturës, shkaku i problemeve të përsëritura. Ish gjykatësi Sami Gërdovci është dënuar me 6 muaj burgje me kusht. Gërdovci është dënuar për veprën penale, nxjerrje kundërligjshme e vendimeve gjyqësore. E avokati Meiman Vehapi u lirua nga akuzat për keqpërdorim të besimit. Vendimi për lirimin nga akuzat të Vehapit ka befasuar avokatin e Rahim Bajramit, Ragip Zenelin, i cili paralajmëroi ankesë në gjykatën e apelit e një gjë të tillë thase pret ta bëj edhe prokuroria. Vehapi e Gërdovci akuzoheshin në rasin ku i dëmtuari Rahim Bajrami ishte shpallur i vdekur, derisa synoi përfitimi i kundërligjshëm i pasurisë, në këtë rast parcela e Bajramit. Sot është shënuar përvjetori i themelimit të arkivit të Kosovës, e dikush u kujdes që aty të dorëzoj disa dëshmi shumë të rëndësishme.
Në ditën e rëndësishme për arkivin e Kosovës erdhi me dhuratë të veçantë. Profesori kosovar Eçrem Zenelaj në kuadër të shënimit të 67 vjetorit të këtij institucioni i solli disa fotografi të papublikuara më herët të heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Ne jemi punës 20 vjeçar në stadiu, kjo urdhëroi shumë për zemërsi. Por të rritet latre të heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Në këtë ditë shënuar për arkivin, kryeshefi Ram Manaj kërkoi mbështetje nga institucionet. Po do fashojmë me probleme, nuk ka klimatizim, nuk ka pajisje për mbrojtje nga zjarri që është elementare, nuk ka aparatura për mbajtje të lagështisë në parametra të lejuar deri në 65%, dhe nuk ka mjete investive për të siguruar këto. Në këtë përvjetor, arkiva u vizitua nga nxënësit e shkollës Mileniumi i Tretë. Ata u njoftuan edhe me punën që bëhet në laboratorin e mikrofilmimit. Mikrofilmimi bëhet me qëllim të ruajtjes afatgjate të dokumenteve. Atyre ju tregua edhe si bëhet restaurimi dhe konservimi materialeve të vjetra që janë në arkiv. Krejt kjo formë punës i u pëlqeu nxënësve. Më ka pëlqy një lloj dokumenti në kohën e perandorisë osmane. E kushdo që shpreh interes të shoh punën që bëhet në arkiv, mund ta vizitoj këtë institucion deri me 30 mars. Ora u ndrua në orët e sehershme të së dielës, por jo gjithë mund të informohen sakt nëse bazoheni në orët digitale të vendosura në kryeqytet, atëherë do të mësoni kohën gabimisht. Shërbejnë për të treguar kohën. Por këto orë digitale të vendosura në për 9 vende të kryeqytetit mbetën një orë prapa me matjen verore të kohës. Ora është 11:17 minuta dhe kur është bërë tashmë ndrimi i orës, kur ka filluar kohëmatja verore, orët digitale të cilat janë të vendosura në qytetin e Prishtinës nuk janë ndruar ende. Mos përshtatja me kohën reale po i qorienton qytetarët. Nuk është as pak në rregull. Kështu që duhet të ndryshoj orari aty, kështu që njerëzit duhet të orientohen më mirë. E zyrtar komunal ka një sqarim për këtë vonesë. Mirë po ndrimi orëve zakonisht orës në bëhet ditën e diel, kur shumica njerëzve që janë është ditë pushime dhe nuk janë duke punuar. Në këtë dikaster premtuan se nga e marta ora në të gjithë këta kohëmatës do të rregullohet. Bile në disa prej tyre, puna nisi derisa ekipi i klanit ishte në teren. Akrepat e orës lëvizën një orë para të shtunën pas mesnate me çka filloi llogaritja verore e kohës. Tani do flasim për një kronik që në fakt sjell bashkëpunimin e mes të rinjve nga të gjitha vendet e rajonit. Në Prishtinë sot u diskutua për ardhmërinë e përbashkët dhe u bën përgatitjet për samitin e Londrës. Të rinjë të reja nga vendet e rajonit janë bërbash në Prishtinë. Këtu po marrin pjesë në konferencën e të rinjëve të Ballkanit Perëndimor. Gjithë ky organizim është përgatitje për samitin e ardhshëm të të rinjëve që do të mbahet në Londër e gjatë muajit korrik. E kontribut për këtë ngjarje dhan Këshilli Britanik dhe zyra rajonale e bashkëpunimit të rinor. Qëllimi është të bashkohen njerëz me përgatitje të ndryshme sepse në këtë mënyrë u jepet hapësira për ndryshime në komunitet. Ky rjet i të rinjve po krijohet këtu duke shkëmbyer shembuj eksperjenca dhe se rëndësishmja është që të besojmë se mundemi të ndryshojmë gjërat për të mirë. E këtë organizim po e shohin si shumë të rëndësishëm edhe pjesëmarrësit. Një rast shumë i mirë edhe praktika shumë të mira me ndoa me njëri tjetrin edhe gjithashtu me kriju rjetëzim për të ardhmen për bashkëpunime potenciale. Pjesë e kësaj ngjarje është edhe ambasadori i Britanisë së Madhe në Kosovë, Ruari O'Connell, i cili tha se duhet shikuar nga ardhmja e përbashkët. Krejt logjika e kësaj është me qëllim të ndryshohet mënyra se si shoqëritë të lëvizin përpara konfliktit. Konferenca e të rinjëve të Ballkanit Perëndimor do të vazhdojë edhe të martën, ku do të trajtohet e tema se si të rinjët mund të bëjnë ndryshimin. Do flasim sërish për lajmin kryesor të ditës, për arrestimin apo çështjen Gjurić dhe tani është koha që të lidhemi me korrespondentin ton në Beograd, Idro Seferin. Përshëndetje Idro, apo më dëgjon fillimisht dhe mund të na thuash nëse ka përfunduar mbledhja e Këshillit të Sigurisë ku ndër tjera mori pjesë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, çfarë u tha aty?
përfunduar mbledhja, do të përfundoj për një qerek ore dhe do të ketë një adresim të presidentit Vučić. Ndaj për opinionin dhe tani gazetarët janë duke u lejuar që të futen brenda në sallë dhe do të mbahet pra një konferencë për shtyp ku pritet të sqarohen, shpalosen qëndrimet e servisit lidhur me ngjarjet e sotme. Ka qenë për rreth 3 orë duke vazhduar ky takim dhe janë gjithë përfaqësuesit e shtetit të qeverisë përfshirë edhe agjencitë e sigurisë që kanë marrë pjesë në këtë takim, por në përgjithësi ajo që është parë në media në Serbi është se është kritikuar kjo ngjarje duke thënë që të nën rënd edhe dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë, por pritet të shihet nëse do të ketë vendime të tilla nga ana e presidentit që të ndërpritet dialogu apo cila do të jenë kërkesat e tij. Ka patur shpejfundime edhe për një bisedë telefonike në mes të presidentit Vučić me presidentin Putin, por pritet të shihet se cila do të jenë hapat e arshëm nga ana e Serbisë lidhur me këtë çështje. Idrot, faleminderit shumë për gjitha këto informacione. Ndërkohë, edhe ambasadori Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Greg Dellewey, ka reaguar pas arrestimit të Marko Djuric. Në një postim në Twitter, Dellewey ka thënë se nuk ka alternativë tjetër përpos dialogut Kosovë-Serbi. Shumë i shqetësuar nga ngjarjet e sotme në Mitrovicë, nuk ka alternativë për dialogun, ka thënë Dellewey. Ndërkohë, presidenti i Republikës Sërbe në Bosnjë dhe Hercegovinë, Milorad Dodik, ka thënë se arrestimit të Marko Djuric, Serbia duhet t'i përgjigje. Sipas Dodik, arrestimi drejtorit të zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë është tentim për poshtrim të Serbisë. Edhe një përpjekje që të nënçmohet Serbia. Besojmë se udhëtësia e Serbisë do të përgjigjet në mënyrë adekuate, por kjo është sigurisht një ngjarje pa precedent që një zyrtar dhe përfaqësuesi të Serbisë për bisedime dhe raporte me sërbët në Kosovë, në këtë mënyrë të i përqohet porosia për mirëseardhjen e tij, ka thënë Dodik. Dua të them se ky është një manifestim i ashpër i dhunës, i papranueshëm dhe tentim për ta poshtruar Serbinë. Solidarizohem me Marko Djuricin dhe sërbët në Kosovë. Ky ishte edhe informacioni fundit për të edicion të lajmeve. Risjellim edhe njëherë dy ngatitut kryesor. Është arrestuar më pas dëbuar nga Kosova drejtori i zyrës për Kosova në qeverinë e Serbisë Marko Djuric, krejt kjo pasi politikani serb nuk respektojnë ndalesën nga autoritetet kosovare. Krye diplomati austriake Karin Kneisel gjatë vizitës në Prishtinë uroi Kosovën për ushtrinë, më pas se pranoi se u ngut me këtë deklaratë, por e sigurt u tregua me përkrahjen e Austrisë ndaj Kosovës. Ky është edicioni qendror këtu në Klan Kosova, vazhdoni të qëndroni me ne, mirupafshim.